Ballafaqimi me Gjestin, vjen reagimi i familjes së Eglit. Dy banorët e Big Brother VIP Albania 4, Egli dhe Gjesti, u ballafaquan gjatë Prime. Aktorja në vazhdimësi e ka akuzuar këngëtarin kosovar për manipulime, ndërsa ky i fundit ka përmendur faktin se disa herë ja ka bërë me dije këngëtares se nuk ka ndjenja karshi saj. E pas përfundimit të Prime, ka reaguar familja Egli, duke treguar se mbështet atë në vazhdimësi, duke përfshirë këtu edhe rrugëtimin në Big Brother VIP Albania. Forca zemër, e vërteta është se jeta nuk zhvillohet gjithmonë sipas pritshmërive tona. Në disa momente do të duket se jeta është e përsosur. Sidoqoftë, në minutën tjetër, gjithçka mund të përmbyset, shkruan mes të tjerash në reagimin e familjes së Eglit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.